Askush nuk ka pushtetin e magjisë, thot pastori. Magjia është e rrem. Po pse po trajtojmë këtë temë tani, sepse domethënë unisëm për të folur për të ardhmen dhe po devijojmë përsëri në tema, a mund t'i kjo lutam? Se të erdhi energji shumë e keqe? Jo, nuk është energji e keqe, unë kam shumë zë të humbin e kohës. Mirë. Mirë, pastor. Ne në fakt të falenderojmë edhe ty që ishe pjesë e bisedës. Për mesajet e tua që dhe, Olta u largua, Olta u largua, por gjithsesi... Qiko, unë mendoj një gjë, një njëri që është sigurt në atë që bënda këtë duhet ta them publikisht, nuk largohet nga asnjë lloj debati, sepse është sigurt. Olta tha që po largohem sepse nuk dua të humb kohën. Ky ishte komenti i Oltës, ftuar. Nuk... Po mohabeti është kjo. Ajo mund duhet kujdeset mos të mbas jetën të shkojnë ferr. Kjo është më e rëndësishme se sa një kohë të dëgjoj një pastor. E kuptoj. Pra ky është meraku yt më i madh në këtë rast. Pa, për të ftuarën tonë. Olta. Olta është duke u larguar.